to mi chodzi na pan tam no zofon i to na pan bazniwe na stadion to się do mas tak się ten suwa rozen to to pajton to jemi shof po Të premtën janë darë nga jeta dy veteranët e UQK-s, Fazli Suka dhe Begjet Zekoli nga Blaca e Suarekës. Begjet Zekoli ishte ushtari UQK-s në Brigadën 121 të kompanisë Bislim Zekoli në Blac. Ka humbur jetën tragjikisht në orët e vona të ditës së premte, si pasoj e një aksidenti mes tri veturave në aksin rrugor Suarek-Duhël. Rastin e ka konfirmuar policia e Kosovës, ku përmes një njoftimi ka thënë se njëri nga të dy është duke u trajtuar në repartin kirurgjik, i cili me vendim të prokurorit dërgohet në mbajtje. Ndërsa trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Ndërsa një ditë pas aksidentit ku humbi jetën Begjet Zekoli, në ditën e varimit, familja Zekoli shtrin dorën e pajtimit familjes Rafshi nga fshati Duhël dhe Falgjakun. Ndërsa edhe Fazli Suka, ish zyrtari UQK-s i brigadës 121 të kompanisë Bislim Zekoli në Blac, po në të njëjtën ditë ka ndëruar jetë si pasoj e një sulmi kardiak. Indjeri ishte familjar i heroit të Kosovës, Bashkim Suka.